Mirë mroma dhe ju përshëndet Rasim Baba të tonve. Aje! Kallzomni a doni me shku për zgjedhja, ju a doni me shku me votua, ju a çka keni seneta, çka keni punta. A ka vlo dikush që shkon me kerr që merr me veti. Edhe më garanton që s'më vron kush, as s'më vret, s'më prej kush. Aje! I dashur publik, I kom do llafe për juve që tash. Ngani mirë. Për ju do njerëzi, për ju do bija. Lulzim, t'rujt zoti. Ju rujt zoti mas pari i madh i vogël. Ju përqafoj shumë edhe ju du shumë. Po, ngani mirë. Mos e më shkruni çomi 200 euro për dru, çomi 100 euro, çomi ato që, o vlo, nuk ka mundësi. Edhe ju kisha lutë tonve, për shkak Nuk, nuk po muj shumë qëto komente. Pasha Allahin. Nuk jam gjendje me nimu kërkuj, jo met, jo mu më nimue. Unë kam bo lëm. Lëm e troshëm. Unë ka rreqi dy herë. Që janë unë këtë porë mi kanë morë. Kanë morë 10.000 euro, dini dhe vetë mi kanë morë 10.000 euro mi kanë morë. Mos e më shkruni vëlla se s'kam s'jam gjendje me nimu kërkuj, jo ne, jo met, vetë më nimu dikush. Me kon që i kom punë të mirë, nuk rri të ditën TikTok tu lyp gifta. Edhe ju kisha lutë të tonve, mos më shkruni, mos më shkruni vëlla. Përpara jam konform, përpara kom pas mundësi me nimu çdo kuj, po sot më vjen shumë keq, për ju do, do një gratë që keni burra të vëlla. Oj motra, burrin, jo kam smuti, s'kam smuti. Oj motra, ta rujt Zoti atë burr, merre maje shtini n'tërshi burrin. Shtini burrin n'tërshi, ça me thonë tjetër sa ty. Une, ju po kujtoni që une s'jam i smut. Ju po kujtoni që une jam mirë. Une me nxin kom të mija po rri qëtu, po po duhet me hi, trësi po duhet me hi TikTok. E për ata, respekt për të tonë, po mos më shkruni, vëlla, se s'kam mundësi me nimu kërkujna. Jo me jetë vetëm me nimu dikush. Ka e non. Të ditë po rri TikTok. Jam bo budall. Më ka du me pi rakie, me pi kokra, me pi tëna, për, për qëta, për që ditë kum luftu. Unë kur kum pos, ju kum qkep të tonve, ju kum nimu të tonve. Ju kum ble, kur ju kum ble. Nuk jemi zoti vetë mi ble, sët, pasha Allahi. Edhe bash ju do njerëzve që ju kum nimue, po vjen shumë, po ju thom në sy kështu, thërrni Rasimit, shkruni Rasimit. O vëlla, mos mi kallzoni qëto sene, se unë për shkak e kom zemrën e mirë, po s'po muj i ni qëto sene. Po vallahi, nuk kom gjendje me të nimu kërkujna hiç nuk kom gjendje me nimue. Kur kom pas mundësi, ju kom ble dru, ju kom ble sene, ju kom çu, ju kom çu pare, pa hile, pa sherr. As nuk du, as kurrë s'e kom përmen, hiç. As manin bile, hiç. Unë nuk jam si këta tjerët. Unë kur kom pas, kom nimu, kom nimu me Maidën e dini ju mirë se kon njerëzit i kom nimu. Kom nimu në Shkup, në Tiranë, kom, në Tiranë, në Kosovë, në Tiranë. Po tash, nuk jam një gjendje të mirë i shkreti. Nuk muna me të nimu, kërkujna hiç nuk muna me të nimu. Për shkak se unë s'jam kom mirë e dini vetë, jam kom një gjendje katastrofë, po shyqyr pej Allahit, kofshi falë Zotit, më ka kthy një Zotit, jam mirë. E për ata, gajret. Por që dimën, mos më thërrni kërkush, as muna me të ble dru, as muna me të pagu struj, as muna me të ble harq, as muna me të ble kurgjë. Për shkak nuk jam vetë mirë. Gani, ju kujtoni që shumica, unë për qefi rri qëtu në TikTok 24 orë, të ma shoh njerëzit nonën e babën e familjen, këto më rreje, çfarë s'po bënën. Po edhe unë shkreti ki dinar që e fitoj, e fitoj me gjak. Pasha Allahi me gjak e fitoj. E për ata respekt për të tonë, ju rujt zoti, po, mos më shkruni, se nuk kam gjendje me të nimue. Nuk jam kurkush e din. Por shkak ju kejt do njerëzi, do njerëzi që kum nimu për shtini njerëzit thërre Rasimi, thërre Rasimi, s'kujtë se asë budall s'jam. Edhe kur të kam dish, këre me konë që jam mirë, nuk ka problem, po jam smut, 5 bri kam të thyme. Që një javë ditë, se dhe para ditë jam dorë ku morë harq të për për veti. Se do me thonë, as harq që shpi nuk kom posë. As e kom thirrë kërkon, e në orë 2-3 veta ki nevojë, s'du hiç. S'po du se, a di për qa? Veç du ata më ma nxon kryt, jo të kom ardhë, jo të kom ble harq, jo të kom bo ato, jo të kom bo, je, je, mos më bo hiç. Pasha Allahi, me autobus shkuva, me autobus shkuva, me autobus u ktheva. Mos më lypni o vlla, mos më lypni amon ju koftë, mos më lypni se doni me më bo budall. Une, kur po ju ni, zemra po më dhem, po s'ka mundësi me nimu, të kuj temet, më ka lypë diçka, s'ka s'ka mundësi me ja çu. Pse që ashtu? Lemni rahat, por ata, respekt bili ju për do gratë që i keni burrat. Jo burrin e smut, jo këto smut. O i motra jem, ta rujt zoti atë burrë, merre shtin të në tërshi. Për shkak se mu vjen shumë keq. Mu vjen shumë keq që dikush lyp ndihmë edhe unë i shkreti, s'ka mundësi më shumë me të ndihmu. Po komenti juve, komenti juve do njerëzve do njerëzve po më dhimbin shpirt, për shkak se edhe më gëri mirë. Mos kujtoni që unë hi nëpër TikTok edhe lypi pare për dru ose bëj dikujt 10 metra, 20 metra. Nuk jam mashtrues i TikTokut unë. Ata që i bojnë ato sene, ata janë mashtrusa. Ata e marrin e shtojnë që shtu me shti dikon këtu mrena, në mi thonë hajde, këtu hajde, kush p'i ndihmon, mu kallzu burri mirë, ajo mashtrus, unë nuk jam ashtu. Me pos lekun te, mos si ato ish nuk shti ty hiç ato motra, po ta shej lekun. Cek edhe ty vlla jam, cek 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 lekun ditën e mirë. Këta që i bojnë kështu kishe po ndihmojna, kishe na jem dikushi, këta janë mashtrusa TikTokut. Ju as s'pe kuptoni këta, këta janë mashtrusa. Këta hinë qitu edhe shtin dikon qetë, veç sa mi rritë emni, ata, ashtu i vret edhe ata zoti ku mi vra. Unë kur të bëj diçka, e bëj për zotin kofshi fol. Nuk e bëj më, më, me po njerëzit, jo Rasimi e shtini filofistiku mrena, jo ja blejte Hysenin 10 metra dru, jo 2 metra dru, jo kështu, jo bre vlla. Ata janë mashtrusa TikTok, unë nuk jam mashtrus, unë jam tiktoker, hi që tash i smut edhe hi, luj me këtë muj, të mujsha me fitu në lojë e fitoj, s'muj s'kam ça bëj. Respekt për të tonë, i rujtë zoti, po jam që kjo që jam. Ndryshe s'bona. E për ata nuk du me hi për kërkan. Une, mos më lutni, Hin ti mush merrem një herë në TikTok. Ça me të bon ty me të shti TikTok? Ça ku më bon juve ça? Unë jam king, ti i marr ashtu shti të boj njerëzit hajgare me ty. Kqyre, ju po kuptoni, ju po kuptoni keq. Ju po kujtoni që të tonë kanë zemrën e mirë. O ju rujt Allahu. O ju rujt Zoti. O Allahu ja shtoftë bereqetin inshallah me lugë dukatit tani. Po i motrat e mi, o vllazit e mi, njerëzit qitu janë mashtrusa. Njerëzit hinë qitu dhe tani ja qaj Rasim. Ose që ja kom çu dhe më del mu zoni zim, thuj që Rasimi ka vidh pare. Këta mi në gjithë presin ma gjithë një, një gjithë ditë mu. Unë shyqyr, jam rahatu, e kom lo me raki, kom lo me gejtë shpirt, jam e di që po hiq. Jemi në cuk, jemi smut o vllaj, smut, që këtë shqip jemi smut. Jemi rrehet dy herë keq. Pe shqiptarëve, pe njerëzve të mirë. Edhe s'kam fuqi shkreti, me zor e shty, gjithë cilin sen me zor e shty. Luftoj fikal vetë, veç me zoti kofshi fol. Pasha, pasha që ditë sotit, pasha Allahi kanë heru që nuk muna me nejtë shkreti. Doshit besoni, doshit mos besoni. Po këta që bojnë kështu, edhe ju shtini për TikToka, edhe ju lypi njerëzve pare, ose kështu këta janë mashtrusa, oj motrat e mia. Këta janë njerëz rrugosha, unë nuk jam rrugash. Unë jam i tjetër njeri, kur të kam lekun tem, du me të, me të ndihmu, e bëj veç me ty dhe me Zotin. Nuk marrën ty me shqinë për TikToka me kesh njerëzit me mu. Kejt bota ka kesh me mu. Tu merr me qëta rrugoshat, me qëta laperat të rrugve, krejt bota ka kesh me mu. Si kum lon hojna, ti kum lon rrugoshat, pi këshyri tash veç punët e mia, shumë ma mirë jam. Po flaj ma mirë, po ho ma mirë dhe ditën e mirë. E për ata apel, për të tonë juve ju du shumë, ju rujtë zoti të tonë familjarisht, po nuk muna me bo këtu se në Nuk muna as asni, asni, asni gabim s'du me bo. Për shkak se ju po kujtoni që njerëzit e TikTokut krejt janë të mirë. Qyre qitu, unë ka herë kam që 600 vetë mrena, këtu janë 50 vetë. 20-30 vetë ka që ma dojtë mirë, ka që më pona shta. 50 tjetë janë vetë të thonë ta shifra, ta bofsha, ky pederi, ky klëshari, ky kështu, ky ashtu, pse ju kup zemra. Mos kujtoni që e dojnë më Rasimi që i kanë desht. Këta vllon e vetë s'po dojnë me po mirë se e Rasimin. Nuk qenë më njerëzit qysh ju po kujtoni. Përpara, unë kom pos njerëzit fort, kur i kom thonë që 100 metra dru, njerëzit 100 metra kanë çu. Kom pos njerëzit që më kanë suportu, ka s'di sa mi ditje. Po si kom tash ata njerëzit? Ju nuk e besoni, unë ka herë rriq me 200 pikë, 300 pikë, i kom 1000 vetë mrena, edhe qashtu e bojnë. Nuk ka mo njerëzit që po kujtoni që njerëzit po suportojnë Rasimin po po jo jo nuk rrenat shqiptarëve rrenat dallavere. Këta shumica mundohen me myt Rasimin, këta ça s'i kanë bo Rasimit. E kanë rre, e kanë poshtësu, ça s'kanë bo veç mu më myt, po s'kanë mujt. Pse jam me Allahin kofshi fol, edhe nuk dorëzona. Nuk dorëzona. I smut me dhimta dhe shona hin TikTok. Nuk ma nin hiç. Pse i vetmi është taj naltë të që i përkulna. Zotit i përkulna. Nuk më intereson kërkush hiç. Por pas vetja mo. E për ata. Kam shumë respekt për juve. Ju du shumë. Dash shumë, dash shumë ofendom, dash mytëm, dash rrem, po jam një vlla yt, jemi një pjesë i familjes tonë, i shtëpisë tonë. Pasha që ditë sotit, nuk ka mundësi kujna me nimu. Po për sot që një marrë, e shtin TikToka, edhe lypi dru me ble, ose lypi miell me ble, për qita, për që të vetë, po ato, jo bre motrem. Jo. Pse? Pse këtu janë rrugaça, këtu janë janë dalapera, këtu më nxi kanë thonë çfarë ky mashtruesi, u hi tash po lyp drut edhe i merr portë shtin xhep mëngjesin edhe hajn. Hajn një rasim dallavexhia ka vjell. Ju s'po s'po kuptoni. Edhe nuk është më rasimi që ju po kujtoni përpara, kur kom thonë në diçka, janë çu n'kom në botë, po tash është ndryshe. Pse shejtonat, Shejtonat e TikTokut, hajnat laperat e TikTokut, ça s'punohen me m'bo, veç mu me m'qitë poshtë. Po tjetra që zoti s'pja mundëson. Këta po munohen me m'qitë mu poshtë, po rritën edhe ma shumë. Jo baba, ditën e mirë. Ja, drejtë unë. Jo se besoni shani e zezë e zotit ju shku njerëzve. Ju ça s'më bojnë. Ja no. Unë shu qysh jo. Loj, loj, loj. Ju se besoni. Ju, ju di që se besoni. Ju kujtoni që jo kallaj me ne këtu para njerëzve. Ti di, ju kujtoni që është dhe kështu ishte në Facebook ça bojnë, çfarë komente shkruajnë, ça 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 bojnë. Por ata e honë kësha zemët e tome ju du shumë, po unë nuk, nuk kom ashtë si njerëzi ma. Të marrë që të të shti TikTok, ku me dalë njëni thët, unë ja qej 10 metra dru, unë ja qej 2 metra dru. Ai bakia dhe të rrenë. Veç sa mi do lejani qëtu, mi ja bo dikush naj followers, Na i më marr edhe thot, edhe s'lajmërohet mo hiç. Ku poste njerëz kështu unë e bëj. Kur orë puna se ka bo hiç, edhe më ka thirrë gruaja, çka u bo më vëlla? Më ka duft vetë mi pagu ato të po sa problem, se ato janë konë e shku, po po të kallzoj që mos i merrni keq senet, ju kështu. Ju s'po kuptoni. O vëlla jam, haj kuku për juve. Si ka rasimi ato përpara, aty një vje gjujnë. Mu që tu nuk më gjujnë, rotë në njerëz që më dojnë, fort që nuk më gjujnë, së më sëpërtojnë. Më në orë kejtë më bo, gjithë që ka më bo më mytë. E jo po kujtoj që unë e kam fuqi dhe nuk ndihmoj. Unë se këshyra i ashkali, a je pa e folë gjuhë, që më së më interesan kush jeti. Me konë që i kom kushte, si përpara, po, s'ma kish një hiq. Unë e vetë e qita një video, me orë do do me këshyrë kanë herë, me ku flej, jo në ty të vjen gjëna ku flen, se beson kërkush. A di për qa flej qështu, për qa rri qështu. Eci me shta se bona me autobusa, që mos më morë dita me ja lyp dikuj 50 euro. Ose 100 euro. Me gjak e kom, e kom fitu këtë dinar. Të më rrej njerëzit, të, të kajt nëpër live-a, të poshtërsu nëpër live-a. Edhe hala s'më lon rahat. S'më lon rahat se qa që e kanë inatin me mu, mënyrën më mytë për zgjali. Për zgjali mënyrën më mytë. Ju vjen inati, sot si të dhejzën live-in, tranon. Pse jam baba i tyne, kur ti hem baba në live, ta pshurën, krejt bin tokë, pa qare po. Janë do majmuna, do do varë giftera, do varë, do varë macash zeza janë, se dini kush janë ata. Ata janë njerëz me 2 milion fytyra. Ka shumë njerëz të mirë. Ka shumë shumë. Po janë edhe do maca si nuk i njeh një. Janë gjarpnaj, gjarpnaj, janë maca zeza janë. E por ata që nuk mundon me marrë me shtiti kon TikTok me bo hajgare me njerëzit e mi. Kanë me marrë të me shti këtu, të shti ty njerëzit bojnë hajgare me ty edhe me mu. E thoj këta dy po dolt, qërë ky hajni, ma vazi ma gjesi ky hajni i Mitrovicës. Ganis. Bro, shti këtu. Të zoti, po s'mu s'u vyn kurrë po njerëzit, dikush po lyp pare për dru, dikush po lyp pare për ato, dikush dhe ta mban shtim ti mund TikTok. Unë të kallzoj që në atë gjendje kështu ma këto, kështu ma këto, oj motra eme. O pasha Allahi, o pasha qit natë që s'më shti kush me bo be. Me mish e me shpirt ta dho zemrën. Po ju mos kujtoni që jenë qëta njerëzit që ashtu qysh ju po kujtoni. Këti Haja gjuna është asoj me kone, po të kallzoj në farë kudra, që të që piqesin miniqat, piqesin ato, ja po. Po ty më të si të që ashtu e, si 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 të rësakujas, as nuk lajmërohen. E di unë, unë e di, për që ata si, për që ata mos jetë thotë që unë se marrë dikur kënë si. Edhe veç një herë me bo me bot, me hit me ty, veç ku të kësen tjetri. Pse thëtë me këto hine me mu jo? Haj, që janë, më zanë beleja, më shonë. O më fëndon, qa së bojnë, pse ti me këto është tine mu jo? Unë e gast, hina, një natë aja groni më ka thirrë, se së mirë për mes që mije. Thash nuk muj me hi, vlo. Pse këta veç e presin, një minutë e presin, një gabim, këta krejt i kom përmi, krejt qita shejtonat, qita rrugoçat e rrugëve i kom përmi kry. Më ruj 24 orë janë njerëzit qito, ju duke besoni. Një gabim e foli, shtar ve këtë ma qetë të qërë këtë delmenja, qërë dhe trasimi, që këma futi pishon shqiptarët, peshon në qykën, peshon hoxhë, peshon zotin, a rasimi për qa pa myti pishon, qa së bënën, unë poshtërsun, krejt qita hojnat, Unë fikall vetë veç me Zotin, edhe s'u dorëzova. Nuk dorëzohet Rasim Avdyli se jam Mitrovicali unë. As më han bëlla për ta hiq. Pasha dine i mon po. Ju nuk e dini so besprema ka qëtu. Vlotët, vlotët, të ta unë kësha zemër të jema i mirë ta shinon ta maron gropën të mytë. Pasha, pasha Allahi nuk i rrem. Njerëzit që i kum bo me fomë, sot përfitojnë paret madhe, edhe Ata mysin mua, ata njerëzit e mi që unë ju kum dhonë bukë, unë i kum rrit, unë i kum, unë i kum, unë i kum suportue. Ata mysin, ata ma shina unë mua. Loj, loj, Allah, Allah, dorë tonë dhe të Ka një dhe mo zët, qa po ndodh shtë. Unë hi në TikTok për inati, ku të luja e madhe, tjetër më thirë në TikTok, njoni më thirë në Facebook, njoni më thirë këton, njoni më thirë në aton, veç mu ma prish mue lojën, ose më bo mu dëllëvere. Qa nuk më bojnë, qa nuk më bojnë, o pasha dine i mund, qa nuk më bojnë. Edhe nuk u dorëzova me shijat në, veç keshim e ta. S'u dorëzova në kur, veç plumit të mort. Nuk dorëzohet Rasim Avdyli. Kur njetë? Pasha, pasha Allahi nuk i rrem. Kjo është e vërteta, pasha që ta ujë, mos më gjinë ca vdekës. Mu vjen shumë keq që po e zbuloni. Unë më marrë me shti dikon, nëse veç që tash me imi, thonë, o djem, që 800 vetë brena, amani bre kuft, janë do familje, përdojnë dru, a bon bre djem kejt peqes, qëm një paret, ose gjum një gift, ose qëto, këta thojnë, po, po të gjujna. Këta thojnë, rajnë, ja kena gju 20.000 euro. 20.000, këta si gjujnë as 3.000 euro, as 2.000 euro. I ka vidh hojni, ky është i poshtë, ky është i flish, qa së bojnë? Këtë, apo doni më maqina unë jo, apo doni më mytë o vlo, apo doni më poshtër, unë i poshtërsum jam i shkreti. Jo s'po knosh, një që që u kthy në udhë vete, u kthy në udhë zotit, rakin e las, po merrna me kërkon, s'peshoj kërkon, po këshyna me avyt vetë, jo po doni më poshtërsu apet. E që doni që tonë ma bo, bom në bre motrat e mija, s'ka problem. Këta që shtë të bojnë. Këta të renë, dhe një mi orë të kom qu. A shta që një cent. Po plenin. Thët ja ka qu Rasimit, fila fisteku një mi orë. Rasimi i ka hongër, valla. Ma futin mue. Ik me Allah. Unë shku të një qik, jam shku, që ta shku, jam konë Kosovë, 4-5 vena. Një qik e qita, pse më thanë jo, në isha në Kosovë. S'po du me ja përmenë, në isha run zotin familjarisht, është një qik që jam kolicë. Edhe isha në live, hini aj, a, njoni të bua emër ato, këtë, ti, a ma bënit mirë, shko. Thash, unë s'ta bëj ty të mirë, po e bëj për hak zotit. Jam shku desit, ja kom qu, ja quva që ato që kisha amanetin, Edhe po është hongra një darkë me to, bile ishte djali shku në në restorant ti ja kom harru emrin, shumë një djali i mirë. Shkova në 4-5 vena si qita heq, pse nuk du në kur të bëj diçka, nuk du me qit me bo loj, me bo këto. E bëj për zotin, kur si punë. Që të të mira nashta më kam pështu, se unë nashta sot s'isha i njët heq. E po si ta shikon që ka luaj me atë malësorën, ai djali qysh ish boe, prej depresioni, prej stresi, infraktit ka prej këtij TikTokut. Po të kallzoj se stresi, se di çfarë stresi të jap ky TikToku, sa stres më jep njerëzit. E poshtë njërin ju kish marrë goja keq qysh boj. Qysh kanë bjerre dhe emrin. E se di që është i qithë, veç unë e di që jam përballë qëtu. Edhe s'dërzona, pasha Allah nuk dërzona. Këta janë moca të zeza, krejt ma qurra që ta që vinë këto mue. Së më lanë sytë mi qilë, më nërë më mytë. Veç zotë më kam shtu pej këtyne ma qurra. Këta janë ma qurra, për i me janë ma qurra. Ma qurra rrugaçat këqi. Ju kup zemra ku të shohim bomën që hinin TikTok. E kom gjetë një nuse, po jo tregoj një nuse që atje qia në qa si shkrujnë, qa një zezë zotit. O kjo plak, o kjo kështu, o s'po djem, qysh po kështu, qia në. Atë soj pi atë pi vjen inati, që jam në kopë ma të mirë. Pasha po, po, po. Shash ku të vjen, ku me ble një legen, për jo betona. Edhe ku mi thonë, hajde nusja jam, loja babushit komte. Pasha Allah, ku mi mjaf ku pëzau shejtona. E njon. E jo po kujtoni që këtu, o këtu, këtu janë gjarpnëj, gjarpnëj njerëzit janë gjarpnëj. Për emën, ça s'bojnë, për emën. Mi pas pos rasimi ato, pe dini, të mëdha të mira, mi ja fshit kom të kështu, qyre kështu jem, desh, i kam padolla të shkurt, po, qyre ku i kam padolla të shkurt, qyre, s'më jam shumë, bet çuna. A mo ko shumë njerëz që dojnë me po diçka, qyre kështu jem desh, padolla të shkurt. Pa kanë që me po kësi, atëherë ça s'bojnë ta. Edhe të lyp, ti ti për mu lyp. Ja von kisha zemrën i madh i vogël, ju dua shumë. Mas por ju ishte në Facebook kush jeni. I love you për të tonë, kalofshi një ditë të lumtur ju rujt Zoti të tonë familjarisht. E për ata, veç i e thash, për të tonë që mos mos shkruaj të bëshasone, nuk kam fuqi shkreti. Nuk kam fuqi kërkujna minimum. Inshallah Allahu ju nimon. Mos hupni shpresat te Zoti se Zoti është i madh. Shyqyr që jena tonë të njëjtë. Ka zemër të mirë hala që nimojnë shumë. Po unë nuk jam më njëri. Unë si për kërkon as TikTok as kërkon në Për shkak maqorët, maqorët e mëdhej kam. Rrugaçat e rrugës, minxis presin ma gjumë mund që. Dhe bëj kallzoj që edhe rrajnë njerëzit. Thotë i kom çu 2000 euro. Pa fut mu tash mezi presin këta me thonë Rasim Avdyli, hajni i vjedhi paret. E që jena. A pet ka cilën ka cilën, a di se s'ka çaj bojnë kalit, i qinon në Samarit. S'ka çaj bojnë Samarit, i qinon në kalit. Këta s'ka ta çaj bojnë, i qinon në Rasimit. Një Rasimi ka vjedh paret. Qa së bojnë? Pse njerëzit janë të poshtër? Ju mos kujtoni që që o më burr. E s'po du mu më dalë zoni zi, me thonë, i ka vjedh paret, i ka marrë paret për veti, ai bakia si qenë hiq, thot ja kom çu Rasimit 2000 euro. 2000 euro mi blet 10 metra druga, qa me di so, ka so kështu, ka 55, ka 60, ka 70, ka 60, edhe thet që kaq metra dru. Si qenë hiq paret. Ti kujton që e për me, Se kështë mashtrusa njerëz. Njerëz veç mi do lem një shtu. Unë, unë të qej dhe 5.000 euro të qej. 2.000 euro, 3.000 euro, po s'ta qenë një cent. Veç me po njerëzit që tu. Ti hin ato mrena, ta merr numrin e telefonit. Do të myt ato ta shkep numrin e telefonit. Ti mos kujto që thirr aty. Ai veç del që tu sa me po njerëzit, shembull. Me po njerëzit, A ja mora, ama të qëma numri privat, që tash thirrën e me njëherë, që tash të qëjnë ty, t'i bëj me banka, me kësi t'i bëj. Ai s'thirr mo hiq. Ai veç e kosa me po njerëzit qëtu. Pse o mashtrus, ai bakia bukë s'ka me hongër. Ja besoni që njerëzit qëtu, i shohin njerëzit tu gju gifta, ju kup zemra, pse s'ka mundësi shkreti një lule me gju. Nuk ka mundësi, e i kup zemra ku të sheh ato që po gjun. O pasha, keshni, ju për juve, ju për me kesh. Po pasha, Allahi, po ju them si të familjes tem, ju du shumë, ja hunë kësha zem, ju rujtë zoti familjes. Po qishtu është, janë mashtrusa, janë dallavexhi bre, të merë qovë. Unë, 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 Mos shkruani cifra këtu me akonta fals, se ja pse. A pe sheh, kështu që dallaverxhit janë nisën më lajmëru dallaverxhit. Rrancat, mashtrumsat, me një herë. Unë jam i zoti, unë i blej 30 metra, unë i blej 100 metra, 300 euro, 500 euro, 2000 euro, 10000 euro, krejt mashtrusa. E veç sa me po si ta njerëz këtu. Oh, Ku shkrujti? Po shkru Rasimi 10.000 euro, 5.000 euro. Rajn, mashtrusa janë, pasha dine i mon mashtrusa janë. E për ata ja vonë shpirtin të tonëve. O familja ja me mira shqiptare në botë, ju vonë kësha shpirtin. Moni bre, po mos këty të janë mashtrusa bre. Këta janë dallaverxhi bre burr. E për që ata mos besoni gjithçka. I bujtën që i bujtën që është Mas luftin e konë, për minimum një orë tjetë, mas luftin e konë, ka po, s'ka problem. Po, po. Po që ku ki, dikon i sholla ta imru, dikush qeja pra, të këshyra për, për bëni. Të këshyra je i zotit që për bëni. Jo veç filma, veç filma mos e bëni. Ti që je i zoti, ço numrin e telefonit, do ta kallzoj njerëzit kush janë, shko blejav, çojav. Jo mashtrusa, mos e bëni mashtrusa, këtë me akonta feka. E di, e di. E di ju, e di ju që jeni të fort, ju që s'bani, jo vrani, gërini, po që si sen që jeni, me bo naj shpionazh, me bo naj tradhti që të po, po me një mund dikon me zemër nuk jeni ju. Jeni që do, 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 do të muta TikTokët, Facebookët, me si si kam punë, për sa bojë dhe në kështu më Po që ata është problemi që me mashtru sa ka punë, me këllashar, me akonta fake-a që jeni ku, ju kup zemra pa sharë, të shpivi këtë shohi baba këtë. Po baba nuk ka mi ftosh për juve, o mashtrusa. Kur njetë. Pa më dhimet do popullit, populli jam, populli jam i miri, populli ma i miri në botë. Ju për qafoj kalofshit mirë, se herim këta majmunat, ta, këta idiotat, këta me akonta fake s'më i dëroj. Ikë.